Po patjetër. Ditë më nezë. Po patjetër. Ata në fillim do tentojnë të vënë një byzylyk para se të bëjnë vaksinën, sepse do thonë distancimi social. Distancimi social mbajnë të burgosurit në burg. Njerëzit nuk mund të mbajnë distancim social. Po këta nga që duan të kontrollojnë, sepse 5G-ja, në qofë se ne afrohemi, me njëri tjetër nuk e identifikon, ka vetëm njerëm që është aty nga Byzylyku, dhe nuk e identifikon të tjerë. Dhe për të mbajtur njerëzit në kontrol, ku ishe me këllë takove, qarë bere, këta mbajnë distancimi social. Në qofë se prishe distancimi social në përmjet Byzylyku, kundash, ata të dërgojnë një gjopë ke telefoni, sepse do jeti registruar kjo me numërin tënë të telefonit dhe të bje një gjopë ke telefoni cilën të mbajnë nga paga në fund kur merë pagën në bank, ose të mbajnë nga numri logaristike në bank, automatikisht. Këta nuk do lenë karta kreditit, sepse do thonë që karta kreditit është burim për të marë, për të prekur dhe për të marë atë virusin e koronavirusit. Këta do përpishen të zhdukin keshin, të zhdukin punë në zezë, kur dhjetë që në Shqipëri dhe në Kosovë 50% e njerëzve kanë punë sezonale dhe punojnë me cash, nuk punojnë me... Ta digitalizojnë këtë punë. Këta do t'ja zgjesojnë këtë grupë njerëzit, se ata nuk do kenë ku të punojnë dhe si t'jetojnë. Prandaj, është e domosdoshme dhe nevojshme që shqiptarët të ruajnë pak lek, se do jetë një betejë shumë e madhe këto 6-7 muaj, nga shtatori deri në janar shkurt, kur të vendosën fatet e njerëzimit, të kemë pak darë... Nëse fiton Trumpi, sa janë gjasat me shpëtur në? Edhe në qofë se fiton Trumpi, prap do ketë vështirësit më dha, se Trumpi nuk do meret me pjesët e tjera të botës, po do meret vetëm me Amerikën, dhe këtu ku sundojnë qeverit e tyre, ata do vazhdojnë agendën e atyre, si do mështë të jo në sepse këta besojnë dhe kanë shpresë që Amerikën do të fusin erësirë dhe do të fusin luftë civile, dhe do të mundim, dhe këte do vazhdojnë me agendën e tyre. Si do mështë të jo në Shqipëri? Do përpishem të bëjnë një qeveri